Ditë ndërkombëtare të punëtorëve, kryeministri Rama zgjodhi ta uronte nga Elbasani gjatë një takimi me stafin dhe punëtorët e implantit të ferrokromit. Edhe një herë, ai solli në vëmendje që Shqipëria është një vend mundësish për të gjithë. Uroi të gjithë njerëzve të punës, të gjithë njerëzve që besojnë tek puna, të gjithë njerëzve që përmes punës po provojnë se asgjë nuk është e pamundur në këtë vendin tonë të bekuar. Në prag të çeljes së sezonit turistik, shefi i qeverisë shqiptare foli edhe për nismën për mbrojtjen e midisit në zonat bregdetare. Mjafton të marrim shembullin e ndalimit drastik të derdhjes ujrave të ndotur në ujrat larës të deteve liqeneve tona. Ky do të jetë sezoni më i pastër për ujrat larës. Të gjitha masat për mbrojtjen e mjedisit janë një detyrim i vendosur nga Bashkimi Evropian për vendin tonë. Ligjet për përgjegjësinë e zgjeruar të prodhuesit dhe menaxhimin integruar të mbetjeve janë një shëmbulltyrë e kësaj faze 3. Ato janë në zhvillime sipër nga ana e ministrisë dhe qeverisë dhe së shpejti do t'i kalojmë parlamentit. Përball punëtorëve të kësaj kompanie që kishin dalë në punë një ditë pushimi, kryeministri Rama u vlerësua me një trofe simbolik për ditën e 1 maj. Faleminderit.